Mirëmëngjes, mi përshëndetje. Takojmë si çdo ditë së bashku për të njohur me situatën meteorologjike në vendin tonë dhe kontinentin evropian sipas Meteoal. Dita e sotme ka vijuar në ndikimin e presionit të lartë atmosferik, duke kushtozuar gjatë pjesës së parë të ditës më të kthjellë dhe vrenësirat e lehta. Por në pjesën e dytë të ditës, vrenësirat do të bëhen më të dukshme duke pusuar zhvillim dhe duke sjellë rrebesh qiell dhe stuhi breshëri në zona të izoluara të vendit, ndërsa mbrëmja do të sjellë përmirësim të kushteve atmosferike në të gjithë vendin tonë. Temperaturat e ajrit do të pusojnë një rritje në të dyja vlerat ditore, duke luatur nga 16 në 36 gradë Celsius. Erë do të fryjë lehtë në tokë dhe mesatare në det, me shpejtësi prej 35 km në orë nga drejtimi veri perëndimor. Dhe përpasoj, në Brigjet Adriatiku dhe Joni do të gjenerojë dallgëzim 3 ballë, po cilat do të jenë kushtet e motit për ditën e nesërme. Vlerat e larta barike do të bëjnë që deri në mesditë, moti të mbetet me kthjellime dhe vrenësira kalimtare, por pas mesditës parashikohet shtimi i vrenësirave duke sjellë edhe shira dhe stuhi lokale erë dhe breshëri. Nata sërish do të rikthej kthjellimet në vend. Temperaturat e ajrit do të ulen lehtë në mëngjes, por mesdita do të mbetet e pandryshuar, duke luatur nga 15 gradë Celsius mëngjesi deri në 36 gradë Celsius mesdita. Erë do të fryhet lehtë në tokë dhe mesatare në det, me shpejtësi prej 40 km në orë nga drejtimi veri perëndimor, duke krijuar në brigjet e tare dallgëzim 3 deri në 4 ballë. Për ditën e nesërme, vendet e rajonit do të paraqiten me kthjellime dhe vrenësira të lehta. Po ashtu, edhe pjesa më e madhe e kontinentit evropian do të vijojë në ndikimin e kushteve të qëndrueshme atmosferike, ndërsa Europa veriore dhe ajo veri lindore do të paraqiten me vrenësira dhe shira të përkohshëm. Ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen, bashkë ridhakohemi nesër.